Në parkun e Divjakos u zhvillua për të tretin vit dita e pelikanit kaçorel që ka për qëllim rritjen e ndërgjegjësimit për mbrojtjen dhe ruajtjen e këtij lloji me rëndësi globale. Specia rrallë e cila ngre fole dhe shumohet vetëm në parkun kombëtar të Divjakos, gjen këtu të vetmin habitat natyror në Ballkan. Sipas koordinatorit për Ballkanin të NOE Conservation, Sajmir Hoxha, numri i pelikanëve kaçorel ka ardhur duke u rritur. Divjaka është në rrjetin e zonave të Mesdheut, siç është liqeni i Shkodrës në Shqipëri dhe në Malin e Zi, liqeni i Kërkinit dhe liqeni i Prespës, të cilët nëpërmjet një networku punohet dhe shkëmbehet eksperjenca për menaxhimin sa më të mirë të këtyre ligatinave dhe konservimit të pelikanit kaçorel. Në ruajtjen dhe shtimin e pelikanit ka dhënë kontribut dhe drejtoria pyjore e parkut të Divjakës. Drejtori i saj Ardian Koçi nënvizon bashkëpunimin e mirë dhe me banorët për të marrë këto rezultate. Ka qenë një punë e vështirë duke punuar me banorët zonës, duke bashkëvepruar me ato banorë që kishin një afrim pozitiv ndaj pelikanit dhe duke luftuar dhe atë mentalitetin që pelikani ishte një rival në peshkim për peshkatarët. Ruajtja dhe rritja e numrit të pelikanëve ka bërë që të shtohet dhe numri i vizitorëve në parkun e Divjakës.